Bordi i transparencës, një strukturë qeverisë ngritur për të menaxhuar çmimet e karburanteve në vend, vijon të mbetet shumë larg interesave të qytetarëve. Kjo pasi që prej fillimit të marsit këtë të mërkur ka firmosur çmimin më të shtrejtë të tregtimit të karburanteve në vend. Duke përfituar nga heshtja e qytetarëve, bordi përmes një vendimi as pak transparent lajmëron se nafta do të shitet me 9 lek më shtrejt në ditët në vijim. Po ashtu ai ka vendosur që edhe benzina të jetë më shtrejt për një periudhë të pacaktuar kohore. Konkretisht, nafta nga kjo e mërkur do të tregtohet me 248 lek për litër, ndërsa benzina nga 237 lek për litër tashmë do të shitet me 244 lek për litër. Ndërkaq çmimi i gazit ka mbetur i njëjtë. Për herë të fundit një çmim kaq i lartë i naftës është regjistruar më datën 5 mars të këtij viti. Këto vlera do të jenë të pandryshueshme dhe të detyrueshme për të tregtuar nga karburante deri në mbledhjen e ardhshme.